Rikthehemi në ditar. Kanë pak ditë kohë maturantët për zgjedhur degët e preferuara për studimet e larta në universitetet publike dhe private. Mira maturant kanë nisur tashmë aplikimin në portalin New Albania, se si është procedura por edhe fazat e mëtejshme, ndajmë sot në detaj me zotin Arjan Xhela, drejtori i rrjetit akademik shqiptar. Mirë se vjen. Kënaqësi që rikthehesh në A2 CNN pas një mungese disa mujore, por është momenti për të folur për maturantët dhe studimet e larta. Sa ditë kanë në dispozicion së pari maturantët për aplikimet? 28.000 maturantë që do duhet plotësojnë formularin A2 me 10 degët e preferuara? Po. Thuaj se 28.000. Pak më shumë. Janë rreth 30.000. A, dakord. Sepse ka pasur edhe një rihapet të re formularit A20 dhe ka pasur maturantë vitet e kaluar dhe se kanë aplikuar për të bërë pjesë e garës në portalin New Albania për vitin e ri akademik. Aplikimet vazhdojnë deri ditën e diel në mesnat, mbyllet portalin automatik. Që do thotë një javë. Po, është ka qenë janë 6 ditë kohë, ka ndryshuar asgjë, domethënë pjesa e procesit të aplikimit ka vite që nuk ndryshon. Ky është viti 9, po domethënë pasi viti për të plotësuar vitin e 4 të portalit New Albania dhe kemi domethënë një ecuri shumë të mirë. Vetëm 2 ditë e para kemi pasur rreth 10.000 aplikime dhe me ditën e sotme që ka kaluar mesdita janë rreth 13.000 aplikime. Që do të thotë nga 20.000, pak më shumë se 20.000 maturantë të cilët kanë shprehur dëshirën për të vjuar studimet të paktën në raundin e parë, më shumë se 60% e tyre kanë aplikuar, tash e kanë plotësuar, kanë mbyllur atë. I kanë pasur të qarta idet. I kanë pasur qarta dhe besoj kjo ecuri do të jetë deri në fund. Janë këto ditët e fundit që janë maturantë të cilët në base presin e i përgjigjit nga jashtë ose janë pavendosur, po shikojnë, po informohen dhe besoj që derë në përfundim të procesit ata 20.000 maturantë mbi 90% e tyre do të kenë aplikuar me formularin. Unë do të thoja gjithë maturantët kush ka është konfirmuar nga shkolla të bëjë aplikimin. Nëse në fund fare vendosin për të vijuar studime këtu ose jo, ka akoma kohë, regjistrimet fillojnë në fund muajit gusht. Plotësimi i formularit është një proces që merr pak minuta për zgjedhje disa detaje. Çfarë duhet të kenë parasysh maturantët? Aja kryesore është të informohen portalin New Albania. Ka informacion mjaftueshëm në portal, gjen gjithçka. Janë disa ikona aty, po të klikon të ikona e universiteteve, ata shkojnë në çdo universitet dhe shikojnë fakultetet, programet e studimit, kriteret, numrin e kuotave. Gjithashtu është dhe një themi ikon tjetër që është kriteret që ndihmon maturantët për të krahasuar kriteret brenda të njëjtës fushë. Që do të thotë për shembull, një dikush që do të bëjë degë informatikë ose ekonomikun dhe kjo ofrohet në shumë universitete, atëherë ai klikon, shton universitetin dhe shton dhe degën dhe shikon kriteret e themi pranimit në çdo universitet që mund ndryshojnë dhe në bazë rezultateve që ka krijon një ide se ku mund të përputhet notat e tij me kriteret e universitetit. Gjithashtu është dhe një informacion tjetër shtesë janë statistikat. Po aty gjë statistikat e vitit kaluar nga regjistrimet e raundit të parë dhe ai shikon se si ka lëvizur vija e kuqe, sa pikë ka pasur regjistruar i fundit në atë program, çfarë mesazhe ka pasur dhe këto janë informacione mjaftueshëm për ta orientuar maturantin për të bërë zgjedhjen e tij. Pastaj me 10 themi degë që mund të zgjesh në formular, është vështirë se mund të gabosh. Dakor. Kam më zoti Xhela preferencë parë, preferencë dytë? Jo, këto kanë vite që është kjo. Që nga momenti që futu në Albania, në mënyrën se si e rendit nuk ka rëndësi fare se kush është preferenca e parë, preferenca e dytë, rëndësi kanë rezultatet që ka maturanti, sepse në fund të ditës, në fund të aplikimit, të gjitha të dhënat që dërgojnë universiteteve janë ato që në bazë të kriteve që kanë vendosur bëjnë një renditje dhe në bazë renditjes pastaj fillon procesi regjistrimit. Preferencë në sensin kë preferojnë maturantët, po natyrisht që ka. Kur do fillojmë ta kuptojmë trendin? Po trendi ka besoj që është vendosur vitin e parë. Do të thotë që nga momenti i pandemisë ka ndryshuar trendi. Maturantët fillojnë të largohen nga degët klasike që ishin ato ekonomik, juridik, shkenca sociale, politike dhe orientuan drejt shkencave që kanë të bëjnë me shëndetin dhe ato të inxhinierisë, kryesisht teknologji informacioni. Dhe që nga ajo kohë kemi një rritje të themi interesit maturantëve, aplikimeve, regjistrimeve në programe që lidhen me shëndetin, mjekësi, infermieri, stomatologji, dhe programe tjera, po gjithashtu dhe teknologjia e informacionit, shkencat kompjuterike, po dhe inxhinierit përgjithsisht janë pranë, janë pëlqyera edhe për fakt